Anën tjetër, Lirdona, mu qka gjithmon më ka bo përshtypje është qka munde me bo onë karshi kreqë ty në problemeve. Edhe dheri vonë kështu e mendojshë e kisha një farë forcë, një farë vullneti me bo ndryshime drastike në shëshni. Po mase ne e kuptojnë që nuk është e kemi atë pushtet, atë fuqi për me bo dalime kash ndryshme. Dhe qka kom fillu me bo është të pak të në mundësit në platformat që unë një kom, me të ndu me ngrit vetëdije, me parandalu, me call out, dikon kur e di që është gabim ose kur mlaset të ma të këqijat mund shme jonë nga të smusë ose dhënuse tjera tjera. Edhe përdu më ndalë pikrështë që kjo përgjithsia qoftë individuale, qoftë kolektive që na e kemi me reagu ka shirasteve të tila, sepse për mende, për fat të keq, jënë gjana që ndodhin gjdo dit, thjesht në shamundi mos me qenë ashtë të vejdejshëm, po gjdo dit, e shë dhe pozicionimin e burave dhe grave në autobus, onë me ndoj që është qashtë gjinije, po ashtu, në thonë ku ullën, kush ullën, sepse një burë gjithmonë ka ma shumë agjensi për me marë, ose për mu ullë, ose për me thirë Edhe më zgjënu kamarierën, ma ose shumë. mu zgjënu ma shumë, mu qelë ma shumë e gjanat të tjera. Edhe menoj kur je i vetëdijshëm asa ne e kishëm alet me i vrejt edhe me një hap të lind që kjo dëshira në shta për shkak edhe ku dion shu do më zëshmënish me kontribu në shëshni sepse është një problem që e kërkon kontributin në gjithë se cilit. Qka mundemi me bo? Edhe masa ne kar shikësoj po du me diskutu edhe pak për disa aksione feministe që e mbo që unë i vlerësoj ashtë zakonin shumë edhe prapë më përqaj që fillim të bisedës e përmendet që arsyeja pse që këtë gjykatë e ka marrë këtë vendim, nuk është që ata më në fund kanë vendosë me bo diçka për këtë qashtje, po është po ashtu se rezultati punës të vazhdueshme dhe kontributit te për të vyshëm të aktivisteve dhe aktivisteve, po edhe formave të tjera organizative, grupe jo formale, organizateve qeveritare, në shtadhe institucione me raste feministe. Po mrej unë prej natyrës nuk jam nihiliste, mendoj që çdo veprim që na veprim ose mos veprim që e bojmë ka pasoja, edhe na si individ, po flasë në nivel individual, pashku edhe me bo mërzu sistemin, muj me mos me toleru dhunën, dhe më thonë nëse veç e shojmë, mendoj që e njohim dhunën, ajo se a reagojmë, a nuk reagojmë është çështje tjetër, por na e shohim kur diçka nuk është në rregull, edhe e shohim kur dikush është duke u ngacmu ose e marrim goxha të lirshme kështu e kemi për me i gju fjalë dikujt, duhemi me cenzuru vetëm. Mendoj që në moshën që jemi na, krejt jemi në një stat ku na duhet me cenzuru dhe me qëmsu vetën, për me i thirr gratë në termat të caktum që janë denigrues edhe poshtrues. Për to, me ndihmu dikon nëse shet që është duke u ngacmu, me ja majt krahun, me ju besu grave dhe me folë sa ma shumë për çështjet të cilat janë të natyrës gjinore, se për problemet shoqënore. Mendoj që platformat, jo veç platformat e tilla, po pushteti që e kemi me gjuhë, sidomos kur e shohim që për shumë grupe shoqënore ju ka mohu artikulimi për një periudhë gjithashtu shumë të gjatë kohore, sidomos grave dhe grupeve të tjera shoqënore si ato seksuale, racore, kanë pas shumë pak pushtet për me folë. Pushtet, fjala është pushtet. Unë besoj në këto, dija që kjo dije që na e ndajmë ka pushtet për shkak se rezonon te dikush. Dikujt i kërset diçka kur na flasim për dhunën, ja çet nërmen një praktikë ose një gjest i cili thotë, "Ah, okay, ç'kjo është gabim." E kur flasim gjithashtu na edhe krijojmë një ide të solidaritetit edhe shohim që okay, po bëj ka ndonjëherë diçka dhe mu, unë muj me bëj diçka edhe me u organizu. Jo domosdoshmërisht me bëni një grup shumë të madh, po çdo individ edhe çdo lokacion ka mundësi me i lindë dhe me i gjeneru grupet e veta të organizimit. Me bo një grup, me ledzu diçka, me diskutu diçka, me bo aksione, qa do që qoftë, vish me i diskutu këtë qështje, mos me met në hapsinë në private, mos me met tabu, edhe mos me met të heshtu na. Që kjo është një prej aksioneve ose veprimeve ma të thjeshta që mundemi me i bo. Edhe